E braktisën, nuk e di braktisja quhet ndëshkim apo jo, po për mua më pëlqen ta quaj më shumë se sa ndëshkim braktisje. Pra, se kur ti thua ndëshkim, do më thënë që shqiptarët i japin rëndësi ati që ndëshkojnë. Jo, jo, nuk ka më rëndësi për shqiptarët. Shqiptarët kur shofin, ky është post 14 maji, është ky, kur shofin në rrugë, modelin politik Berisha, modelin politik Meta, modelin politik Basha, kur i shofin këta të tre, që i ecin për para, shqiptarët ndrojnë rrugën. Është kaq e thjeshtë. Kjo ka ndodhur në 14 maj. Dhe kjo do vazhdoj të ndodhi në përmas gjithnjë më të madhe në çdo konfront tjetër elektoral. Kjo nuk do të thotë që Rama është i mirë, por shqiptarët shohin tek opozita formale, ajo që paguhet me rrogë në parlament, një diçka që për ta nuk ka asnjë dobi. Shohin një mall të skaduar. Ky është 14 maj për mua.